por ka mendime të ndryshme edhe gjatë seancës edhe në grupin tim parlamentar, që duhet të jetë e drejtë universale që të japin të gjithë fëmijëve të Kosovës nga 10 euro, apo që të ketë një kategorizim dhe vetëm të konsiderohet që është tani shumë më e madhe se 10 euro, qoftë 20, tu i për të atyre fëmijëve që kanë nevojë, kanë zonë, që buxheti që mund të jetë i përcaktuar, të ndahet në një lloj kategorizimi dhe të marrin fëmijët e atyre familjeve që kanë prindër të paforcuar shumë më të madhe. Natyrisht edhe ne jemi për shtesa për fëmijët, por kjo duhet jetë progresive, edhe duhet një diskutim pak më i gjerë se si do zbatohej në praktikë kjo, por në parim ne mbështesim se fëmijët e veçanërisht familjet të cilat kanë të ardhurat të pamjaftueshme, të gëzojnë shtesa për, do më thotë të gëzojnë të ardhurat shtesë në emër të fëmijëve të tyre. Kategorizimi bëhet për familjet të cilet kanë dhe nuk kanë. Kur farë të hyrash, po kjo rregullohet me skema sociale. Më thonë, familjet cilet nuk kanë mundësi për të, nuk kanë të hyra, atëherë shkojnë dhe marrin ndihma sociale dhe hynë tek skema sociale. Shtesat për fëmijë, kategoria shtesave për fëmijë, nëse e quajmë shtesa për fëmijë, ne të gjithë kemi qenë fëmijë, edhe e dim që prindë tanë kanë marrë shtesa për fëmijë, dhe pa dallime a ka qenë i punësuar në punë shtetit, a ka qenë i punësuar në punë tjera private, shtesat për fëmijë i kanë qenë të rregulluara me ligj, dhe kështu është edhe në botën perëndimore ku ne po duam të shkojmë. Nëse ne nxjerrim një rezolutë, qoftë me 20, qoftë me 30 euro, ndoshta mund të shtyhemi këtu si grupe parlamentare, por mendoj që do të ketë vështirësi tek ekzekutimi i kësaj çështje që ka të bëjë me rezolutën.